Mblidhen çdo vit me fjalime të përgatitura se si t'i vinë ndihmë fëmijëve të rrugës. Këtë fakt e thot edhe vetë ministri e drejtësisë. Para më shumë se 12 vjetësh në këtë sallë zhvilloi një truez për drejtësinë penale për të miturit, në bashkëpunim me UNICEF, Ministrinë e Drejtësisë dhe Shoqërinë Civile. Tema ishte e njëjtë, mbrojtja të drejtave të fëmijëve. Unë atko isha pjesë e shoqërisë civile, që kërkonim që situata me të cilën përballeshin të miturit të ndryshonte në mënyrë rrinjësore. Në atë kohë, ministri i drejtësisë ishte pikërisht ministri i brendshëm sot, zoti Xhafaj, që nuk e di nëse e mban mend. Më të përmirësuar e paraqesin tablon çdo vit. Kështu bën edhe në këtë 20 tetor që shënon ditën ndërkombëtare të drejtave të fëmijëve. Tashmë një kohë deri është hartuar për të miturit që do të hyjë në fuqi në 1 janar të vitit të ardhshëm. Kjo do të thotë shumë trajnime për përfaqësuesit e institucioneve të shtetit. Ministria e Drejtësisë do të ndjek në mënyrë të vazhdueshme trajnimin e profesionistëve, punonjësve të policisë, avokatëve, prokurorëve, gjyqtarëve, shërbimit të provës, sistemi penitenciar, qendrat për rehabilitimin dhe edukimin e fëmijëve në konflikt me ligjin, ndërmjetësve, përkthyesve dhe interpretëve, punonjësve social, psikologëve, si dhe trajnimin e personelit të medias në të gjitha nivelet në lidhje me të drejtat që gëzon fëmia. Premtime bën edhe ministri i Brendshëm. Policia duhet të respektojë të drejtat, si dhe dinjitetin e të miturve që janë në kontakt me policinë, duke mbajtur në konsiderat moshën, pjekurinë e tyre, nevojat e veçanta, nivelin e të kuptuarit, gjuhën, praninë e avokatit, prindit, psikologut e tjerë. Strukturat e policisë duhet të ndërmarrin të gjitha veprimet në interesin më të lartë të fëmijës. Ndërsa ministri i Shëndetësisë tregon rrisitë që ka ligji i ri. Ligji ka përfshirë për të herë të parë masat e mbrojtjes së fëmijës, të ngjashme me urdhën e mbrojtjes për dhunën në familje, që lejojnë ndërhyrjen e menjëhershme të strukturave me plane individuale. Të ulur në një triest të organizuar në bashkëpunim me UNICEF, të në shifra optimiste për dy vitet e fundit. Gjatë dy viteve të fundit janë identifikuar rreth 800 fëmijë në situatë rruga, nga 30 skuadrat e lobishme që janë ngritur në Tiranë dhe 7 bashki. 580 fëmijë në situatë rruge kanë marrë shërbime sociale të nevojshme për ta dhe familjen e tyre. Megjithatë, në një pikë janë dakord të gjithë, që ka ende shumë për të bërë për fëmijët në situatë rruge.